Ky është një emision që nuk mban erë. Sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Jemi rikthyer edhe taksirat dashur miq deri në orën 8 na keni në qafë praktikisht. Blerina, di kur të arrijë vërtet maja të ky program, ata 100 dëgjuesit e vet që ka. Kur ne të arrim të bëjmë orë të vazhdueshme matematike. Dhe gjeometrie në studio. Se fjalorin dhe letërsinë e kemi, ëh. Me të rast zgjidhim dhe problemet e Kloit që ka provime tani afër në fizikë, ku diun se ku tjetër. Sepse gjuhën po e bëjmë. Pra jemi tek fjalori. Po, letërsinë e kemi. Kështu që çfarë na ka ngelur tjetër për të bërë nga shkolla, për ta rikthyer shkollën në radio. Kam fjalorin e fizikulturës ndoshta, nuk e di a do e arrin deri atje. Kam fjalorin gjuhës së mëshirës. Ne të dy onjer. Domethënë po. Jo, them që ne të dy nuk mund të japim leksione fizikulture. Gjuhë, ha. Edhe letërsia, ha. Kur jep presidenti leksione me rumbullak. Shtrëngim dore, do me thyrje dore. Pse unë dija që një çik shah dhe mund ta jap ose një tavull të lehtë ne mund ta japim këtu në studio. Duhet bëja një autokritik, po s'ka që. Nuk është vendi. Radio nuk është vend për autokritika se të keq kuptojnë gjithmonë. Okej. Okay. Jam me fjalorin përpara, botimi i vitit 1980. Pa. Një nga botimet më serioze. Ku e shef seriozitetin e botimit? E shof sepse i kanë gërma tamam aq sa mund të lexoj unë, se mund të kishin bërë për të kursyer shumë më të vogla. Dua t'ju them që Kolo po e lexon online, pra në kompjuter ku në mund ti po ku mund ta zmadhosh sa të doj qefi. Qose ti do të ulësh vlera këtij fjalori, atëherë ti qofsh. Jo, unë doja të thoja që më shumë se fjalori, seriozi e ti që i ke bërë gërma ai sa i lexon. Okay. Tani, e dashur Agesh. Sepse Agesha është e kemi lënë tek Agesha që është gruaja e Agajit. Mhm. Sepse siç kemi thënë fjalori po e marrim nga A-ja dhe do shkojmë drejt te Z-ja, paçim frym dhe jetë. Shiko, sot Murdoku u martua 92 vjeç, nuk e kuptoj pse ne mos nuk aspirojmë dot të lexojmë fjalorin e gjuhës shqipe. Dhe në një moshë të prafër. Ne. Atëherë kam këtu Blerina një fjalë që nuk e di a thash javën tjetër, por më pëlqen mund ta përsërisim. Agërshak. Ç'është më? Agërshak. Hënjer. Është krahinore dhe është një rrotull që vihet në majë të boshtit për ta dredhur me lehtë. Kur e tjerim fillin me dorë, se ka që nuk e tjerim me dorë. Unë jam fan se atyre që e tjerim fillin me dorë. Pra, i vë agërshakun. E qartë. Unë mendoj që neve kemi mundësi që agërshakun ta fuzim, meqense nuk tjerim. Po nuk e përdorim dot se nuk tjerim më. Tjerim po, Blerina, ne tjerim bllafe, ne tjerim, ne mund gjejmë mundësi ku agërshakun ta ringjallim si fjalë. Pra mos e vdesim. Do të bëri një diskutim që tundte si agërshak. Ta mos e vdesim. Një fjalë poetike, është agim prurës. Kur ti shkon dhe merr gimin, të sjell këtu. Blerina është agim prurës, sa po na solli agimin. E bukur. Agimin do të thonë agimin gjatëgimin. Po. Çfarë kemi tjetër këtu? Aglomerimi, më duket fjalë shëmtuar, nuk do ndalem të kjo. Aglomerim, aglomeroj çan këto. Po kam një fjalë që nuk ma kish hasur vesh i kurrë. Hajde jepe. Agmi. Jo, agmi. Agmi. Ç'është? Agmia. Ç'është agimi, por poetike. Sa të isha të bëj një quiz, për shkak se unë them kam këtë fjalinë e shkurtër, agmia e malësisë. Si e kupton ti? Nuk e di, ja, kështu do ta thoja. Agimi, por në ja, në trajt poetike të malësisë. Leo ta them siç e kanë thënë taburrat e 1980-s. Agmia është zbardhëllima e parë e vagët e ditës. Po. Pra më për kuvizim i qartë se kjo. Pra ne kemi një fjalë për zbardhëllimin e parë. Po, dhe se përdorim. Që është dhe e vakët. Po. E ditës dhe nuk e përdorim kurrë. Sepse bëjmë jetë natë dhe na zgjidhim deri në 9 mesit. Sigurisht që agmin nuk kemi ku ta shohim, por jam i bindur që zonjat që pastrojnë Tiranën me fshesa akoma fshesa, ku diun, pemësh, çfarë si quhen ato fshesa me pemë. Do gjejmë fjalor. Hera e fundit që ke parë agmin. Agmin Blerina e kam parë para 2 minutash te ky fjalori këtu. kemi një lajm tjetër, kemi një fjalë tjetër. Një fjalë tjetër. O prit, se agmia ka dhe kuptimin përveç asaj të parës, ka dhe të skuqurit e lehtë të fytyrës nga një ndjenjë. Oh, Kloi, ku je më Kloi? Ose themi në herë agmi njerëj, për gjërin, pra për dikë që ka shpirt të kuptuar. Jo, njerëz e mërbar, domethënë. Kjo me ndjenjën pëlqeu mua. Ishte jashtëzakonshme.
agnostikët i njohim, agoninë e kemi jetuar në kurrizin ton. Aty jemi, kemi të agonia. Por kam ca fjalë shumë për shumë që mund të them agori. Janë agori, Blerina, janë trajta që merr fytyra ose trupi sipas qëndrimit. Si më thënë, ato trajta ca vija që merr fytyra, pra kur ti rrin një pozicion aktor, fytyra ose sikur merr ca. Agori është apo agori? Agor. Agor. Okay. Pra, themi agori i Blerinës, pra nëse un rritet dhe shoh trajtat e fytyrës tënde. Dhe më thuaj që shqipja nuk i ka të gjitha fjalët që na duhen. Po, se ne shpesh herë ankohemi dhe themi që më përdorim anglishtën ose italianën. Ashtu ka bërë Ledri Vula që na ka bërë atë shqipën gjithë anglishtë. Nuk ja dim sfumaturat shqip. Ja, çfarë është sfumatura? Do vim dhe të sfumatura në shqip. A do të flas pak për agoshin? Agoshi. Agoshi ose në shumës agoshe, agoshet, është krahinore, është thjesht një vi uji, rake. Okay. I kaloj agoshi po shtëmbe. Unë them që me kaq me fjalin agosh, dhe ta shënojmë këtu, e lëm sot fjalorin. Vër një shenjë. Dhe e hapim javën që vjen. Dhe unë kam nevoj të ridiskutoj edhe njerë martesën e murdokut. Po pse? Sepse nuk më dele keqë. Pra kur njeri ju ka par 92 vjetë jetë, pa. Pra ka par agmit e 92 vjetëve. Dhe supozohet që kam ndjedhur gjithë përvojën e mundshme të botës, njëri si Murdoku ka pasur mundinë se mund të them fatin, po ka pasur mundësinë që takoj lloj-lloj njerëzish që ne si takojmë dot, ku diun. Po. Mund me moshën që ka mund të ketë takuar po, dhe kenë dot ndoshta. Po. Ose ku diun. Dhe në fakt kishte thënë që kisha frikë të dashurohesha. Por tani e lëshova veten dhe mendoj që kjo është e fundit. Dhe ka thënë edhe që mezi pres kalojmë gjysmën tjetër të jetës bashk. Unë mezi po pres që të ndahen. Po pse o Kolo? Po ka gjithmonë, ti nuk mendon që ajo do bëj gjithmonë diçka që ti nuk i vjen mirë ose që nuk do dalë një 65 vjeçare tjetër më bukur dhe më zgjuar se kjo? Jo, nuk mendoj sepse ajo ka thënë që unë ish bashkëshortin, pra ajo ka qenë një herë martuar, ish bashkëshorti ka vdekur. Ai gjithashtu ka qenë një biznesmen dhe ka thënë që unë dhe Murdoch flasim të njëjtën gjuhë. Kështu që ata janë bërë për një janë bërë për njëri tjetrin. Nuk e gjua çfarë gjuhë flasin. Atë të shifrave, ndoshta. Okay. Nuk flasin ndonjë shumë ndonjë. Po mirë kuptohen. Aramaishtën ndonjë. Jo. Blerina. Po. A thua puthen këta? Le të puthen. Sepse ka shumë rëndësi, don dua të flas pak për puthjen. Po ti tani që mbaroi koha. Kush tha që mbaroi? Jo, nuk kemi mbaruar akoma, do ne jemi në autopilot, nëse ke kuptuar. Okay. Dakord. Kjo astronavia jon. Nuk e di se si do shkoj, por duhet të them për puthjen, është bërë një studim i kohëve të fundit dhe është zbuluar diçka shumë interesante. Që arsyeja pse puthen njerëzit. Arsyeja pse Murdoku do të puth ndoshta këtë si e kishte kjo zonja. Po, është ancestrale. Besoj se do. Kjo është nevoja për të puthur dikë intim. Vjen sepse neve kemi të trashëguar që nga kohrat. Kur sigurisht që nuk ishte qumësht formul dhe nga këto. Madje s'kishte as muhalebi. Po, cic kishte ama. Kishte, po kur rritej pak fëmia dhe kalonte kjo koha cicës, por nuk ishte akoma, si më thënë, për të kafshuar atë. Hajde hamish. Pra nuk ishte arritur akoma ai 2 vjeçar ose 1 vjeçar, ku diun, tek pjesa hajde hamish. Mamaja ja përtypte ushqimin dhe ja jepte të përtypur. Ka të zbutur. Oh, sa e mirë. Dhe fëmia u mësua që ta merrte nga goja mamas. Tash mamaja e para 4 mamaja para 6000 viteve nuk do përdorte lug dhe pirunj të argjend për t'i dhënë. Kjo është shumë interesante. Pra sa herë që një mashkull vjen të puthy, do të mos shkojë. Ai po bëj që ti t'i japësh në cop mua le bie. Ajo unë s'kam çfarë t'i jap. Nëse ai vjen të më puth, do të thotë që ka diçka për të më dhënë. Unë nuk shkoj as sekundi. Nuk kam as kënd për të ushqyer, nuk kam çfarë t'i jap, zero. Tani, po ai ndoshta nuk e di as vet, po ai po pret diçka. Pyetja ime është një tjetër. Një kokor art për ty, por jo, në bajamën, jo. Asgjë. Pyetja ime është tjetër, Kolo. Ka shoqëri që në vend të puthjes në buzë puthen me vetull ose me vesh. Të paktën kështu kam lexuar se pastaj vërtetësi nuk di, domethënë, nëse. Jam shumë kuros se di kjo me vesh se si bëhet. Duke puqur veshët. Okay. Ose duke puqur vetullat. Pa nuk ka nevojë për ka ndonjë puthje allafrënga me vesh. Ose kështu me hunç. Si mund të jetë allafrënga me vesh? Me hunç. Vesh me vesh. Nuk e di. Pse janë shoqëri. Dhe ishin informacione shumë interesante. Po ti kishim, por që
tani, nuk e kemi fatin ti kemi. Kjo Ania jon? Ania, kjo e kemi kotë lëshojmë një këngë të voskë kështu sa për të marrë një çik frymë.